Leonora, tashmë gjithë e dim se e ke gjetur njeriun e zemrës, por kur kemi me po Leonorën me vello të bardhë? Çfarë pyetje? Po, bo shumë shpesh kjo pyetje, nuk e di. Realisht, është 2022-ta? Tashti, ajo është veç një, kjo vello është një farë ceremonie, kështu që kam bet me u bo. Ndo shta për hatër të familjes duhet me e vesh atë vello, jo me qef. Po, a do të bëhet këtë vit, apo vitin tjetër, urojmë që të bëhet sa më shpejt. Tashti. Ne urojmë. Nëse do kishe një periudhë në jetën tënde që do të harroje, cila do të ishte ajo? A ka mundësi diçka më... Që do t'a kujtoje më me knashti? Po, okej. Okej, do doja të harroja periudhën e luftës, po të njëjtën kohë do doja edhe t'a kujtoje të mos e harroja, të dyja bashkë. Dy në një. Faleminderit. Faleminderit shumë. Trimi, qëfar ju bënë më shumë krenuar, që keni qenë ushtari UÇK-s, apo që keni dizajnuar flamurin e Kosovës? Pa dyshim aje e para, ushtari UÇK-s. Unë mendova se nuk po i ndanë, po i ndanë. Okej, pas luftës, shumë ushtarë të UÇK-s kam pasur mundësi që të vazhdoj njëtën ushtarake, ndërsa ju vazhdojat në një profesion tjetër, a jeni pënduar për këtë zgjedhje? Nuk jam pëndu fare, unë gjatë luftës veç që kam pasur studimet të ndërprerë për shkak të angazhimit në luftë dhe pas përfundimit me njerë ju ktheva jetës. Jo ju ktheva jetës, mirë po ju ktheva studimet dhe i përfundoba. Mirë po asë njëherë nuk e kum harru ose nuk e kum lanë anash edhe këtë pjesën sa i përket uniformës. Kam qeni angazhuar si oficer rezervë pranë trupave mbrojtëse të Kosovës deri në shëndrimin e TMK-s në forcën e sigurisë të Kosovës. Pra i kom ndihmu aqë sa kam pas mundësi nga jashtë edhe aqë sa kam pas ftesë për ndihmë nga ana e kolegëve të mi. Faleminderit. Jetë mirë, a ishe martu me një zvicran apo me një shqiptar? Dhe të banë gjithdo njeri ose gjithë femi ato që e danë për vete, po une kur se kësha për zigjakin. Unë jo. Dhe me thanë me shqiptar? Po, shqiptar. Okej, si do të veproje nëse kuptojnë që një moshkull ju donë juve vetëm për litra? Që ti paret. Jo, si me thanë, nuk e di që me thanë sepse ajo është në dashni e materializmit. E kësha thonë djallot ditën e mirë edhe ti rrugën të ndo në rrugën time. O ti a i kështë dash dikant për letrat Kosovës? Vëlla, do në me mendu se për në me veç zvisrës i kam të Kosovës për i duka dal-dale se kër më dënojnë policia veç po më lajshin, po me zvisrës po më mërshin kejtë. E po, nashta po, jo? Okej, falim dirit shumë.